Me sfushoi Leqes dhe i komtarës shqiptare, Ylber Ramadani ka folur në një konferencë për shtyp për para ndeshjet ndaj Sassuolos. Seria është e vështirë, do të jetë thelbësore të marrim sa më shumë pikë në këto 6 ndeshje. Trajneri ndryshon formacion nga ndeshje në ndeshje. Tani luajmë me 2 mesfushor. Jemi më kompakt dhe kjo është një rrugë e mirë për të ndjekur, që nuk pësojmë golën në 3 ndeshjet e fundit. Tani jemi të përqendruar te ndeshja e radhës ndaj Sassuolos. Sa i përket Europianën e Gjermani, Ramadani u shpreh, kur hyn në fushë kam besim të madh dhe nuk kam frikë nga askush. Thjesht dua të bëjmë më të mirën dhe të fitojmë ndeshjen. Dua të arrij fillimisht mbietesën me Leçen dhe më pas të bëjmë më të mirën në kampionatin Europian me Shqipërinë, mbylli deklaratën e tij futbollisti kombëtarës shqiptare.